Ky flamur dhe logoja e tij simbolizon një periudhë të lavdishme për Kosovën. I vendosur në oborrin e ndue gashit në brusë të Lipjanit, tregon se kjo shtëpi mban një histori me vete. 26 vite më parë, kjo objekt u bë strehë për qindra ushtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës që kalonin në për këtë zonë. Secili që i binte këndej ndalej këtu. Brenda saj qëndron një zonjë 77 vjeqe, cila 2 dekada më parë u kujdes për ushtarët. Stana Gashi dhe familia saj u bë simbol i fuqishëm i kujdesit, sakrificës dhe ndihmës në kohë lufte. Sa milën kanë bojtë me traktare, sa jenë munu shumë. Ajo neske për këmë dita për këthejet. Krenaria që ajo ndjen për ndihmën e dhenë buron nga përkushtimi saj ndaj ushtarëve të atdheut. Shumë, vëlla, sa kemi mujtë. Me gjithë zemër, ja me thonë me të dhimë, po shlertë. Halalu kuftë, ka kanë ka përfi këto, kejtë halale kanë. Nga duart e saja u shqyën qindra ushtarë. Na si kemi asi, na njajtë, krejtë. Si kemi dalu. Përveç ushtarëve, kjo shtëpi strehoj edhe refugjatë. Platë, vëlla, me refugjatë, me shka dushë. 12 i kemi pas, vetë që ka kërë nejt një 2 mujë. E veç burit që e kishte pjestar të UQK-së se që tani nuk jeton, edhe 3 djemë të tjerë të nënë stanë nga te caj ka, veshë në uniformën e ushtrisë. Filipi, Viktor e Fatmiri nuk kërsyen asgjë për vendin. Ma dje kjo i fundit thot se shtëpia familjes e ti ka qenë bazë UQK-së. Po ka qenë vështira, mo na e kina pos me zemër, e kina pos për qlirimin e atdheut. Nuk kena kursy kur gjo. Kena dhon ato shka kena pos krejt. Vec më lëshiru vendi. E ata që 26 vite më parë shërbeni në këto zona thonë se përveç strehimit dhe ushqimit, kjo shtëpi shërbent edhe për diçka tjetër. Një dita, një se kemi orë. To kemë posit depo, gjithë kjo shpi, kjo podrum, që pëshini ka qenë plotim ushën me armatim, me gjërën e ushqimore për ushtrinë shërimtarë të Kosovës. Kjo pi ka qenë shumë e rëndësishme për neve, për shkak të levizjeve cilat janë bon prej mramorit, prej zlashit, prej mramorit, marecit, edhe për kanë vazhdu zhegovës vërbic. Ne e kemi menduar dhe të propozojmë shtëpi muze kombi, shtëpi muze të ushtrisë shërimtare të Kosovës. E kemi propozuar të presidentja të dekorojë presidentja nënën sonë, sepse nënën sonë është e vetëmja shqiptare katolike nënë që në ka shërbjë neve. Me gjitha të kjo familje dhe kjo shtëpi, pavarësisht të rolit dhe peshës historike që ka bartur, nuk është në gjendjen më të mirë.